Zhurma dhe kaosi i shkaktuar nga deputetet e opozitës mbi zotroi edhe në seancën e kësaj të njëjtë. Opozita akuzoi drejtuesen e seancës, nën kryetaren socialiste të kuvendit Ermonele Felaj, se shkeli përcaktimet kushtetuese dhe rregulloren pasi futi në votim nismat ligjore, ndërkohë që sipas pakicës, kurumi prej 68 deputetesh, nga leximi që vet Felaj i bëri votimit për prezencën, nuk ishte mjaftueshëm. Mbyllet votimi për prezencën, 68 deputet ngritën kartonat për të verifikuar prezencën e tyre në sallën e kuvendit. Vazhdojmë votimin e akteve. Rregulloria e kuvendit në nenin 55 të saj përcakton në pikën 3 se kuorumi për çeljen e votimit parlamentar është të paktën 71 deputet. Aktet e kuvendit sipas rregulloris konsiderohen të miratuara kur për to kanë votuar pro shumica e deputetëve të pranishëm, me përjashtim të rastit kur kërkohet shumica cilësuar sipas parashikimit në kushtetut ose në ligj. Rregulloria saktëson se për përcaktimin e kuorumit dhe të shumicës së deputetëve, sipas parashikimit të pikës 3 të këtij neni, kryetari i kuvendit referohet vetëm numrit të deputetëve që kanë votuar. Neni 74, pro, kundër, abstenim, miratohet. Kryeu grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, i cili bashkë me kolegët e tij ishin në sallë, por nuk votuan për prezencën, citoi pikërisht këtë nen, për të gjetur shkelin e nën kryetares së kuvendit Ermonela Felaj. Sipas rregulloris së kuvendit dhe jurisprudencës së gjykatës kushtetuese, thuhet shprehjes që për efekt të korumit llogariten vetëm deputetët që kanë marrë pjesë në procesin e votimit. Pra pavarësisht se sa janë prezent në sallë, për efekt të përllogaritjes së korumit, llogaritet vetëm deputetët që marrin pjesë në votim. Dhe në votim e deklaroi dhe vetë morën pjesë 68 deputetë. Me gjithë përplasjet, majoranca votoi nismat ligjore në kushtet e tensionit. Më aktivi ndër opozitarët ishte Petri Doda. Vetëm një koment. Ministri Elisa Spiro Pali u përpoq të tensionoi situatën. Opozitarëve u kërkoi që të ndryshojnë kurs dhe të depozitojnë përsëri kërkesat për komisionet hetimore. Ti gjejm dy fjalë përbashkëta. E ani në konferencën e kryetarëve të biem dakord për objektet, siç kemi diskutuar dhimbësisht për kërkesat tuaja. E ani në komisionin e reformës zgjedhore të sillni propozime përmbajtësore. Dhe mos e merrni peng këtë ditë. Seanca e kësaj të njëjtë zgjati më tepër se të tjerat, 33 minuta, pasi për një ndërnismat ligjore u votuan 180 nene.